Elektronika dhe informatika duke qenë se jemi të kësaj fushe do na hynte shumë në punë. Këtë vit u kthye edhe komunikimi në fibër optike, që do të thotë u zvendësuar kjo antena këtu që nisnte Tiranën me Vlerën, sepse vazhdonte të lidhej me antenat e AMC-s, u kthye në një rrjet me fibër optike. Kjo është një paraqitje skematike e thjeshtë ku tregon dy media converter. Media converter janë pajisjet që konvertojnë mjedisin e komunikimit. Dhe e përkthenin nga fibër optike në rrjet, server, LAN, telefoni, çdo lloj gjëje, në krahun tjetër. Çfarë sillte fibra optike? Fibra optike së pari sillte shpejtësi. Fibra në vetë është një mjedis komunikimi, praktikisht pa kufizime. Kufizimin e jep konverteri. Atëherë, praktikisht dita nuk ka humbje, i vetmi kufizim që është vjen nga konverteri. Pra sa aftësi ka konverteri që të konvertoj këtë sinjal, sa i shpejt është konverteri. Nëse kemi konverter 10 Gbps, atëherë konvertohet 10 Gbps të rënd. Nëse kemi 100, konvertohet 100. Nëse kemi 1 Gbps, komunikon me 1 Gbps të rënd. Si e shpejtësi, garanci, humbjet e paketave janë shumë të pakta, sepse nuk kemi shkputje. Nëse antena ishte varur nga kushtet e motit, sa drita kishte atje dhe kishte nav gjeneratori apo s'kishte, fibra optike është një kabel normal, fizik, i cili vetëm po pre me spatë ose me kushërin që përse del një kushtë e rruga, mund të ndodhë që të prishet. Për ndryshe nuk shkute, pra vetëvetiu nuk shkute. Këto janë avantajet e fibrës optike. Fibra optike ka disa avantaje, sepse në parim vërtet mund tjetë shpejtësi, garanci dhe pak humbje paketash, por kjo për një kompani të zhvilluar apo për një institucion të saktuar, përkthehet edhe në përparësi për arsye sepse fibra optike të lejon dhe komunikimin e Disaster Recovery Site. Nuk e di sa jeni njohur, megjithatë, Disaster Recovery Site janë vende gjeografikisht të ndryshme nga, po themi, kompania jonë këtu me zyra qendrore në Tiranë, i nevojitet që të ketë gjeografikisht mbi 100 ose 120 km larg një site tjetër ose një goditë tjetër për të replikuar backup-et me njëra tjetra, që nëse ndodh një tërmet, nëse ka diçka të kësaj natyre, atëherë të jetë një kopje diku larg që nuk afektohet nga ato ndryshime. Nëse un lidh fibër nga kati i katërt në tretin, nga treti në dytë e më radh, atëherë un bëj një switch të madh, po themi me 164 porta, të cilin jam në një rrjet dhe nuk e dalloj dot se jam në switchin e parë apo në dytë. Ky është një nga avantazhet e fibrës. Konektorët që tham. Atëherë, struktura e një fibre. Kjo është një fibër me 128 fije, ku pak a shumë tregohet struktura ose preja tërthore e një seksioni të një kabllit të fibrës, janë të ndryshme sigurisht. Këto janë fibra që përdoren në shumicën e rasteve edhe në Shqipëri, edhe jashtë vendit. Përfshin disa mbështjella, të cilat i rezistojnë ujit, shtypjeve, presionit, lagështirës, të ftohtit, të ngrohtit, gjithave me radhë. Atëherë, rrjetja nga grup në fibër optike. Po ta shikoni, është identikisht e njëjta skem me përjashtim të kësaj lidhjes këtu, antena që zbutuar me fibër optike. Kjo ngjyra është e verdhë, pavarësisht se ona ndryshon duket pak më ndryshe këtu për efekt korrektori. Kjo është fibra optike e cila nuk bën gjë tjetër veç se lidh ka zbutuar këtë antenë, që unë kam një përsëri këtu që kuptohet cili është ndryshimi dhe dhe është zhvendësuar nga kjo fibra e cila mundëson një komunikim më shpejt. Pra në qoftë se kjo pjesë e rrjetit këtu komunikon të bërnda, që është një tiran, komunikon të bërnda një rrjetit shumë shpejt, qoftë se dojë të shkërbire informacion këtu nuk ishe e mundur. Dërsa sot shkërbire me 100 ose me 1 Gbps deri në Gjirokastër. Që do thot kemi një rrjet të detekuar, ose më shqipa koma jemi në njëti lanë praktikisht, parë që se janë dy lanë në ndryshme, por ne jemi brëndat të njëti lanë ose brëndat të njëtës strukturë, logike, si të kuash. Nëse s'ka, dhere në mbetet që të falinderojmë Zotin Zeka për të ekspoze kaq të mirë që mësuam dhe gjëra të tjera nga gjëra që zhvillohen në leksione, gjëra praktike të cilat ata që do të punojnë në fush
këtë vikend parasysh dhe më tepër do ta falenderoj për mundësinë që do na jap për hapjen e një bashkëpunimi midis dy institucioneve tona në drejtim të realizimit të praktikave të studentëve dhe pse jo, studentët janë shkëlqyer mund të kenë dhe mundësi punësimi në këtë institucion. Faleminderit. Faleminderit.